Përshëndetje të gjithëve. Sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në funksion të mirëpërgatitjes së procesit zgjedhor, u kujton organeve të qeverisjes vendore detyrimin që u ngarkon Kodi Zgjedhor në procesin e përgatitjes dhe publikimit të listave zgjedhore si një nga fazat e rëndësishme të procesit zgjedhor të datës 30 qershor 2019. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka si detyrë mbikëqyrjen e hartimit të listave zgjedhore, administrimin e zonave të qendrave të votimit dhe numrin e zgjedhësve për çdo qendër votimi. Por këto procedura të rëndësishme, përgjegjësi ligjore kanë zyrat e gjendjes civile dhe organet e qeverisjes vendore. Lista e zgjedhësve hartohet për çdo zonë qendre votimi dhe përmban të gjithë zgjedhësit që kanë vendbanimin e regjistruar në regjistrin kombëtar të gjendjes civile, edhe përfshirja në listë bëhet mbi bazën e kodit të banimit. Ndaj në zbatim të nenit 51.4 kodit zgjedhor, 30 ditë pas dekretimit të datës së zgjedhjeve nga Presidenti i Republikës, zyrat e gjendjes civile pas miratimit nga kryetari i njësisë vendore kanë printuar dhe publikuar ekstraktin e përbërësve zgjedhor të gjithë shtetasve që kanë vendbanimin në zonat e qendrave të votimit në juridiksionin e tyre. Njësitë e qeverisjes vendore duhet të kenë në vëmendje që publikimi bëhet në mënyrë të përsëritur çdo 30 ditë deri në shpalljen e listës përfundimtare të zgjedhësve dhe të pasqyrohet çdo ndryshim i përbërësve zgjedhor të regjistrit kombëtar të gjendjes civile që është bërë nga publikimi para rendës. Gjithashtu, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju kujton kryetarëve të qeverisjes vendore detyrimin që kanë për të lajmëruar me shkrim çdo zgjedhës të përfshirë në listën zgjedhore të votimit në njësitë e tyre të qeverisjes vendore. Mosbatimi i këtij detyrimi nga organet e qeverisjes vendore në zgjedhjet e kaluara është konstatuar edhe nga misionet bashkuese ndërkombëtare, të cilat e kanë konsideruar si shkak për pamundësinë e votimit në disa zgjedhës në disa zona të ndryshme të vendit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i vendosur të mos tolerojë rastet e shkeljes së dispozitave ligjore nga drejtuesit e institucioneve përgjegjëse, dhe për rastet që do të konstatohen, do të vendos sanksionet e parashikuara nga Kodi Zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nxit të gjithë qytetarët të cilët kanë të drejtën e votës, përfshirë edhe ata të cilët në datën 30 qershor mbushin 18 vjeç, që të kontrollojnë emrin e tyre në listën e zgjedhësve të publikuar pranë zyrave të gjendjes civile ku kanë të regjistruar vendbanimin e tyre. Gjithashtu, të gjithë qytetarët brenda dhe jashtë vendit mund të kontrollojnë emrin e tyre në listën elektronike të zgjedhësve të publikuar në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, cec.org.pk, si dhe në faqen zyrtare të internetit të Ministrisë së Brendshme. Në respektim të nenit 56.1 dhe 3 Kodit Zgjedhor, zyra e gjendjes civile harton listën përfundimtare të zgjedhësve për çdo qendër votimi jo më vonë se data 26 maj. Dhe i dërgohet KZSZ-ve, pra Komisionet të Zonave të Administrimit Zgjedhor, jo më vonë se data 26 maj. Pas datës 21 maj, që është dhe publikimi i listës përfundimtare të zgjedhësve, lista e zgjedhësve nuk mund të ndryshohet, ndaj nxisën qytetarë që të kontrollojnë emrin e tyre në listë përpara kësaj date. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i bën apel organeve të qeverisjes vendore të tregojnë përgjegjshmëri në zbatimin e ligjit zgjedhor, e të informojnë e ndërgjegjësojnë qytetarët për përfshirjen e tyre në ekstraktin zgjedhor. Shprehja e vullnetit përmes votës është një e drejtë themelore, por në të njëjtën kohë është edhe një detyrë qytetare. Ndaj nxisin qytetarët që të kontrollojnë emrin e tyre në listën e zgjedhësve në mënyrë që ditën e zgjedhjeve më 30 qershor të shprehin vullnetin e tyre me votë. Ju faleminderit.